Mungesa e ligjit gjithëpërfshirës se kostoja e lartë për trajtim janë ndër problemet kryesore me të cilat përballen personat autist, ka thënë drejtuesja e shoqatës Autizmi, Hatixhe Hoxha. Në ditën ndërkombëtare të autizmit që shënohet më 2 prill, ajo ka numëruar edhe sfida të tjera, teksa ka thënë se barrën më të madhe e mbajnë familjet. Këto shërbime janë shumë të kushtueshme edhe janë të kushtueshme për familjet për faktin se ato din me qenë, si me thonë, barë shumë e rëndë për ta, edhe në anën tjetër kur i keni parasysh që shpesh ata mbulojnë edhe asistentët në për shkolla, ose edhe fëmija kanë nga njëherë edhe 2 e 3 shregullime, për shembull mund të kesh edhe të verbër edhe të autist, të shordër edhe autist. Sipas Hoxhës, në krahasim me vitet e kaluara, gjendja e personave me autizëm në shoqëri ka marrë kahje më pozitive, e nga institucionet ka kërkuar më shumë mbështetje. Mirë po, prap nuk janë shërbime pa pagesë, nuk po arrim të kemi shërbimet pa pagesë, po janë një pjesë të shërbimeve që mund mbulohen. Ama nëse ka edhe jo kontinuitet, atëherë po na krijon shumë parregullsi edhe kthime prapë. Ministrja në detyre drejtësisë, Albulena Haxhiu, ka deklaruar se është duke u punuar që të krijohen kushte gjithëpërfshirëse për këtë kategori. Në aspektin legjislativ, por po ashtu edhe në aspektin e buxhetimit të këtyre shërbimeve, me qëllim që ta krijojmë një sistem të shërbimit social që është gjithëpërfshirës, që është i qasshëm, që është efikas po ashtu dhe që vlen për çdo person që është në nevojë sociale. Sipas të dhënave të Ministrisë së Arsimit, në Kosovë janë afro 3900 nxënës me aftësi të kufizuara që ndjekin mësimet në nivelin parauniversitar.